Ava, qa problemi keni hasur ju këtu? Ne s'kemi asnjë problem, votimet po shkojnë qetësisht, të gjithë opozitarët janë lehur të monitorojnë votimin. Gjithsesi, siç e shikoni vetë ju në kohë, keni rreth një gjysore apo sa keni që monitorojnë këtu. Gjithsej në lust vogël votojnë teorikisht, apo sigurt janë këtu me gjithë votojnë rreth 3600 persona. Praktikisht gjithmonë kanë votuar 1200-1100. Sot tash sa është ora? Ora shkoi 12 e ca. Kanë votuar gjithsej 132 persona. Nga i dini ju që kanë votuar? Ne kemi monitoruar dhe kemi mëshirim emrat gjithë aty që kanë votuar. Nuk ke to janë fakte dhe janë sakta. Në sa qendra votimi janë? Ne këtu janë 5 qendra votimi. Që i bin rrëdhe 132 persona dhe një këto që në klasim kanë votuar në të 5 qendrat. Në të 5 qendrat. Por unë, doja të thoja, i bëjt thirë të gjithë opozitarë, të rrujnë qëtësin, si da mos këtu në zonë që jemi, të rrujnë qëtësin, nuk ka asnjë problem, Luzi Vogël e ka bojkotu këtë votim fars, dhe kjo është një burëri dhe i knajsi për gjithë demokratët, por i bëjt thirë i komisionerve, të rrinë mirë, të qëndër një, të jenë eksakt me shifrët, të mos mushin letët se të paktën si pas informacionit që i kam, a tjetë po votohet në ekip. Një person të qënë, numër dhe kalë dhe votohet. Por, unë nuk kam futur mërë, nuk mund ta konfirmoj e seksisht. Por, i keni me burime të oja? I keni me burime tona që kjo po ndodhë. Pra, faktikisht janë 132 persona, bashkë për të dy që kalunë me makinë të shi, që shkojnë direkt gjendë votimit me makinë. Kjo është historia e votimet në Luzë të Vogël. Faleminderit. Faleminderit juve.